Pavarësisht nga shenjat fillestare se rritja e çmimeve po ngadalësohet, shitësit me pakicë në nivel global janë ende të shqetësuar për inflacionin që ul shpenzimet e konsumatorit, sipas një sondazhi të kryer nga Boston Consulting Group. Në Europë, shitësit me pakicë po luftojnë me ngadalësimin e shitjeve, pasi konsumatorët, të shtrydhur nga faturat e larta të energjisë, shpenzojnë më pak për rroba dhe blejnë ushqime më të lira. Në përgjithësi, rritja e kostos së mallrave, rënja e shpenzimeve konsumatore dhe zinxhirët e furnizimit të paparashikueshëm ishin shqetësimet kryesore për 561 drejtuesit dhe menaxherët global të shitjeve me pakicë anketuar nga Boston Consulting Group në një raport të botuar në prag të fillimit të Kongresit Botror të Shitjes me Pakicë. Kalimi kostove më të larta tek blerësit ka të ngjarë të bëhet më i vështirë. 72% të anketuarve thanë se prisnin që konsumatorët të ishin më të ndjeshëm ndaj çmimeve këtë vit. Kjo panoramë kufizon opsionet që shitësit me pakicë kanë për të rikuperuar dhe luftuar kostot e larta të inputeve dhe krijon vështirësi të reja që shitësit me pakicë duhet të luftojnë, të tilla si zhvendosja e sjelljes së konsumatorit drejt produkteve dhe segmenteve specifike të klientëve. Kur blejnë mallra ushqimore, për shembull, konsumatorët në Britani kanë dhënë përparësi përballueshmërisë mbi cilësitë e tjera, me ndikime negative në të ushqyerit. Përveç rritjes së çmimeve dhe rinegocimit me furnitorët, shitësit me pakicë duhet të bëjnë kujdes për t'i bërë blerësit të kthehen me shumë investim në programet e besnikërisë, promovimet e çmimeve dhe përmirësimet në përvojën e klientit në internet. Autorët e raportit thanë se shitësit me pakicë duhet të investojnë në inteligjencën artificiale për të përmirësuar strategjitë e tyre të çmimeve, por edhe të marketingut, duke përdorur algoritme. Shumica e shitësve me pakicë si ashtazis po neglizhojnë inteligjencën artificiale dhe po humbasin përfitimet e mundshme shtesë që ajo ofron. Azia ishte një pikë fort për sa i përket pritshmërive të shitësve me pakicë, me 76% të anketuarve në sondazh, të cilët prisnin që ekonomia rajonit të rritet këtë vit pas rihapjes së Kinës, pas bllokimeve të gjata të COVID-19. Shitësit me pakicë ishin më optimist për Amerikën e Veriut sesa për Europën, me 68% që parashikonin rritje në të parën dhe 54% në të dytën.